Muaj qershor nis me 6 raste të reja me koronavirus në të gjithë vendin nga 104 testime të realizuara nga shëndeti publik. Të prekurit, kontaktet personave të infektuar më herët janë 4 në Tiranë, 1 në Durrës dhe 1 në Mat. Aktualisht po shohim situatë të qëndrueshme epidemike. Strategjia e lehtësimit masave do të vijoj paralelisht me shtimin e kapaciteteve dhe gatishmërisë së strukturave epidemiologjike në drejtim të evidentimit, detektimit dhe gjurmimit të thelluar epidemiologjik. Në 24 orët e fundit, janë kryer 102 testime raste të dyshuar COVID-19, të testuar pranë laboratorit virologjisë të Institutin e Shëndetit Publik, prej cilëve janë konfirmuar 6 raste pozitive. Nga kjo hëni se dhe faza e dytë e hapjes ku baret dhe restorantet nuk do të kenë limit, ashtu si kundre dhe qytetarët mund të lvizin lirshëm nga një zonë tjetrën edhe me makina. Dhe në këtë pik, autoritetet apelojnë për kujdes. Nga sot, fillon lecimi më i madh i masave që nga fillimi i epidemisë, me heqin e të gjitha kufizimeve të lëvizjeve, me hapin e kufive të toksor dhe një seri aktivitetesh të tjera. Do të vijojnë të ndaluara të gjitha aktivitetet dhe grumullimet masive që konsiderohen me risk të lartë për përhapjen e COVID-19. Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale fton qytetarët të tregohen të kujdesshëm dhe të mos e ulin vigjilencën. Sa i përket infektuarve, aktualisht janë 233 persona aktiv, me vetëm 28 që po marrin shërbim mjekësor dhe 3 në terapi intensive.